Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha gjatë një vizite inspektuese në Sarandë ka kërkuar masa më të fortë kontrolli me qëllim garantimin e një sezoni turistik të qetë dhe të sigurt. Gjatë një takimi me drejtues vendor të policisë së Rendit dhe Kufirit, ministri shprehu shqetësimet mbi disa problematika të konstatuara. Nga pikpamja e Rendit dhe sigurisë publike, duhet të ushtrojmë kontrole shumë të shpeshta, të respektojmë parametrat e mbylljes së muzikës në oraret e përcaktuara me ligj. Për sa i përket masave të qarkullimit rrugor, Komisariati i Sarandës duhet të ushtrojë në veçanti një kontroll më të theksuar. Akset kryesore janë të mbi ngarkuara, punonjësit e policisë rrugore duhet të jenë në gëdishmëri të plot për të zbatuar planin e masave që ti tashmë ke hartuar. Një tjetër shqetësim që ministri i Brendshëm evidentoi është mungesa e respektimit të korridoreve ujore që përdoren për të zbritur pasagjerët në breg nga operatorët që ofrojnë shërbimet për transport të pushuesve. Kam konstatuar në raste të caktuara që korridoret dhe vijat bregdetare të përcaktuara për ndalimin dhe zbritjen e pasagjerëve të mjeteve që lundrojnë nuk respektohen plotësisht. Ju ritheksoj edhe njëherë, kontrolli, inspektimi dhe auditimi i këtyre korridoreve është detyrë e policisë kufitare. Drejtues të policisë së Sarandës janë shprehur se policia e Rendit dhe Kufirit është me kapacitet të plot dhe angazhuar për kontrollin e vijës bregdetare dhe sigurinë e plazheve për të gjithë turistët.